Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Grand 19 në Lucerne, Zvicër dhe jap mësim online në matematikë jem të kombinacione pa përsëritje. Ja, si çdorë mos harroni, poshtë në përshkrim e gjeni linkun apo faqen dhe faqen në të cilën gjeni më shumë informata për temën të cilën po e po ja mësoj, po ja. Po zbërthej këtu në leksionet e mia. Pse mos më konsultuat? Ja. Një problem është që nuk është përkthyer në gjuhën shqipe, apo thjesht. Për ata që nuk e din një tjetër gjuhë, nuk e apo së gjuhës shqipe, nuk do e gjeni në gjuhën shqipe sepse nuk janë ende të përkthyer në gjuhën shqipe. Mirë. Katër elemente A, B, C, D, ja? A, B, C, D. Dhe kem një pozit. Sa konstelacione unike mund me nxjerr? A, B, C dhe D, kombinacione. Do thot, sa grupe task force mund me kriju? Me 4 persona, nëse një grup i përmban vetëm një person. 4. Formula është kjo, n fakultet, pjesëtu për n minus k fakultet, multiplikuar me k fakultet. Dhe kjo është 4 fakultet, pjesëtu për 4 minus 1 fakultet multiplikuar me 1 fakultet. Dhe kjo rezulton e 4 fakultet pjesëtu për 3 fakultet multiplikuar me 1 fakultet. 1 fakultet është 1, largohet dhe kemi konat 4 herë 3 fakultet pjesëtu për 3 fakultet. 4 konstelacione unike, e pro rezultati këtu është 4 konstelacione. Ja, po e lëmë këtu, që të kemë dhe krahasimin me nëse përdorim 3 pozita. Nëse shkojmë këtu me 3 pozita, do të në vend jo 1, po 3, ne mund të krijojmë këtu sa konstelacione. Nëse shkojmë me metodën without, do të thotë këtu V, O, pa. Ne kemë këtu pa O, pa B, pa C dhe pa D. Do të thotë i bëjmë këtu pa O është B, C, D, ja. Pa B është ACD-ja, pa D është ABC-ja. Cëllën e harrova të ne? Pa A, pa B, po, pa C, na, C, s'ka problem, e kryojmë dhe këtë, pa C i bjen ABD, dhe pa D i bjen ABC. Përsëri, 4 konstelacione unike. Sa grupe mundi me kryu me 4 persona, nëse një grup i përmban 3 vetë, 3 persona. Ja, nëse përdojnë metodën without, të thëtë, ja, e kemë njerë një grup pa A, njerë një grup pa B, njerë një grup pa C, njerë një grup pa D, 4. Nëse marim formulën, n fakultet, pjesëtu për n minus k fakultet, multiplikuar me k fakultet. Tani, k, sa është k? Tani është 3k. Dhe kemë 4 fakultet, pjesëtu për 4 minus 3 fakultet multiplikuar me 3 fakultet. Dhe kjo rezulton e 4 fakultet, 4 minus 3 është 1 fakultet multiplikuar me 3 fakultet është 3 fakultet. Nishi largohet dhe kemi të 4 herë 3 fakultet. Pjesëtu për 3 fakultet dhe kjo rezulton e 4. Shumë rezultati është një, pse se? A njerë këtu e kemi 1 herë 3, 1 herë 3 herë 1. Është një, do të 3 fakultet herë 1 fakultet, një herë kemë 1 fakultet herë 3 fakultet. Një leksion më herët, e kemë pa që ekziston një lloj symetrie. Në leksionin tash duhet të përmbledh, do të thotë, në rastin e 4 elementeve, po do të kemi një të kemi këtë skicën tonë. Do po është NK, 1 2 3 4, çka ndodh nëse i kemi 4 1, 2, 3 pozita. Dhe thëtë në këtë rast në fundit është n bar azi k. Dhe do shumë se edhe këtu i kem një loj simetrie. Ndërsa asimetria këtu është të nishi. 1, 3, 4, 4, 2, 2, 3. Ne poshtë. Pastaj do thëtë këtu i kem kombinacionin. Pastaj do shumë gjithashtu variacionet. Variacionet do të vim njerë. 4, një pozitë është 4,
2 pozita është 4 herë 3, 12 më këtu, herë 2 24, edhe në fund të kemë këtu një levizit të njëjta, 3 shë dhe 4 shë të jetë, baraz me permutacionet. Por do shumë këtë pas pak.